Me vendim të këshillit të komunës së Bërvenicës, në për të gjithë teritorin e kësaj komune, gjegjësish në rrugën kryesore që lidhë disa fshatra dhe qytetin e Tetovës, janë vendosur policë të shtrirë të rrugor të cilët kam përqelim, zvoglimin e shpejtsis dhe për e saj me kushtet e rrugës, e gjithë kjo si pasoj e frekventimit madhë dhe shpejtsis e lëvizjes në këtë anë. Pengesa rrugore ka që në hyrje të venicës në qendër të fshatit, në për rrugën kryesore deri në Gjerovjan, dhe kjo si duket, ju ka përqyër edhe banorve. Ata përgëzojnë këtë iniciativë duke thënë se aksidentet e shumë të që ndodhin vinë si pasoj e shpeci së madhe dhe me policet e shtrirë përveç se do tullet shpeci e qarkullimit edhe do të zvoglojt në umri aksidenteve. Ovdi me shem logu u kushva vamo tamo, do agjo dhe do sudar, jasë dan, pre tri godin e sudar tuka. E o e se e kështë në prejnë, më logu bëho nga qive. Koj go, tërë dhe koj go, hirë njësë nga kam u qasë, më logu Por jo të gjithë komunat kanë vepruar si ajo e bërvenicës. Në teritorin e komunës e vrapqishtit, pengesa rrugore të ashtu quajt për apolis të shtrir ka pasur një periuth të gjatë kohore. Disa vitat atë janë dryshuar dhe minë bajtur, por këtë vit nuk janë më. Komune vrapqishtit për gjatë gjithë rrugës kryesore ka larguar policet e shtrirë. Për deri sa policia të tovës, gjdo dit raporton aksionet të shumëta dhe djetra raset të cilët zbulohen nga radari dhe sankcionohen për të i kalimet e shpejtsis në përvend banime. Komune e Vrapqishtit ka larguar pengeset rrugore për zvoglim të shpejtsis. Njejtë si e Vrapqishtit ka vepruar edhe Komune e Bogovines, një vend me shumë rezik shmëri të lartë të shkolla e fshatit Pirok, Në këtë shkollë jo që nuk ka pengesa rrugore, asë që njëzimi komësorve nuk duket, dërsa që në të rëndëzënës frekuentojnë gjdo ditë këtë rrugë e cila përbën një rezik të math për ata. Për deri sa në shumë vend banime, policë të shtrir ka edhe në qender të fshatrave dhe në vende ku frekuentimi është me i vogël. Në fshatin Pirok, në zënësit e kësa i shkollet, të gjithësish e fshatit Pirok, nuk janë të siguruar asë para shkollos. Ata direkt nga shkolla dalin në rrugën kryesore ku jo jomo policë të shtrir nuk shihen asë vendkalimet për këmësor. Për dëshmi se si duhet të jetë një rrug në afërsitë të, të cilëve frekuentojnë nxënës është rruga industriale në komunën e Tetovës, për të cilët janë bërë edhe protesta dhe sot thuajse në çdo 100 metra ka pengesa rrugore, veçanërisht në kalimin tek shkolla Kirili dhe Metodi.